Un doja të ndalesha pak të tentativa për të shëndërimin e vajzës. Pra, nuk e di, mbase edhe Migeni mund të ndërhyj, në cilat raste përdorej. Pra, që të kuptojmë, kjo përdorej në rast... Po, Eros. Kjo ka qenë masive në fillimet në vitet 25 deri nga vitet 65. Mm-hmm. Ka qenë masive. Kryesisht në hetusina të kohë futeshin njerëzit ignorant, në për polici u mbushën me njerëz ignorant, njerëz që nuk ishin të mëshishëm, donin dhe të përfitonin, kryesisht femrat që qoheshin e tusi ishin ajka e vëndit, ishin vajza që vilin nga familjet ngritura, familje të arsimuara, dhe një nga mënyrat për t'i poshtëruar ato, ishin dhe kryerja e marrëdhënieve seksuale me dhunë, ose presioni që u bënin familjarve për t'i shndëruar ato. Pra merej grua e bashkëshortja ose vajza e të burgosurit, e të arestuar personit të ndaluar, dhe në këtë form bëhej presion, pra duke i shndëruar vajzën ose gruan, apo jo? Shiko, ta kuptojmë, kur fute një njeri në burg nga familjarët, konsideroheshin dhe pjesa tjetër e familjes, konsideroheshin po aq armiq si ai që ishte marrë, dhe me ata bëj çfar do lloj që. Nuk bie në ndryshim i burgosuri nga pjesëtarët e tjerë që akoma nuk ishin arrestuar. Në qartë. Ndërkohë do doja të pyesja Migenin, me qënë se ka qënë ai pikërish kuratori laboratorit të kujtesës, cila kanë qënë pikërish këto elementet që i kam bërë të rinë të më shumë të reflektojnë ose që kam të rejsh më shumë vëmëndje, e prege pak në fillim të bisedës, po besu se ka pas edhe elementet tjerë. Ku jam përshëndruar më së shumë të rinë? E vërtet, në fakt, ne në laboratorin e kujtesës kishim disa sektorë që blidhej me 45 vite komunizm, ku brënda në fakt ishte edhe pjesa e torturave. Ne kemi pasur një diskutim të gjatë në fakt edhe në zyrë kur diskutonim se sa prezente do ishte sektori torturave.